Dal me shku me orën e mesjan, thotë shko, po mos u shtyme njerëz. Të pyse pak Farukën, për komentet e familjarve, du me thonë që i merë, edhe cilat jo nështë ta kritikat ma të shpeshta që i merë prej tyre. Êshtë e vërtet, gjenë të une e për cilën e misionin, po ndoshtë adjoli dhe qika nuk dhonë shumë komente, po shoqja po. A shoqja, okej. Do mund, nuk është e letë kur dikush do një komente, fyën edhe... Tash edhe fëmija në rritë, normal që ndijen keqe sane, po... Te komente, une, ka është në Facebook, komentet këqia dalin për të gjithë. Të gjithë neve që jemi aty, edhe gjithmonë janë ofendime që e kalojnë kufit. Po, besoj, jeni kalit, prof, jeni kalit me gjitha komentet negative. Ka plot që flasin, kurse ata që nuk flasin, ka shumë numërin madhe atyne që pranojnë debatin tonë, si relaksu, sepse edhe në emision nuk dëshërojmë na me hi në fërkime të cilët e dëmtojnë, shkaktojnë traum të shikusi, por na relaksojmë edhe në analizat tona, edhe ka shumë të tilë të cilët nuk shkrujnë e që na e qëmojnë debatin tonë. E vretja me amodhë është dëmonë pej shurë që zmarë dëmonë, se dalë me shku me orën e mesjan, thotë shko, po mos u shtyme njerëz. Nuk ka dëshirë me i... Edhe asaj ju ka futën po kështu që... Nuk mundi me shku me debatu, po mos më shtyje, mos më rëgë njerëz për qështu, po ka njerë ajo vetë veti ju vjenë edhe nuk është edhe na që e dojmë ka njerë, po jenë momentet caktume që nashtë edhe njëri ka njerë delë prej vetës pak edhe... Normalun edhe kështu dhe pi natyres e kam përfulli pak të modë dhe njerëzve ju doket ka njerë këto dhe mund kritika me amodhe është të shkoj edhe mës shko më shtyme njerëzë dhe kur shkoj edhe kur këthejnë në shbithet shkolla si e shtyme dikanset. Sa shpesh i ndotë me thonë me të dhënë të drejtë dhe me thonë këto e ke pasë me thonë me drejtë dhe thjeshtë në kipë qyë. Ajo në mendime edhe ato që du me thonë nune pajtuhet shumë hera, po nuk pajtuhet me ato që duhet gjithmon me full të modhe ose me qenë pa pajtuhet. Aja, dinë që unë edhe në shpi fulli më të modhe, më thotë ka nërë apë në kalzaneva, këj shive, se që ashtu i kem, vetë vetiu, po këtë dështë kritika dhe më që... Farok, i përmendëm gjitha komentet negative që i shojmë në shtatë gjithë ditë. Jo vetëm për ju si analiste, trajnere, ish futbolisti, gjithë shka tjetër, po për të gjithë realisht, mërë që ofshin ato ftyra publike, që ofshin edhe jo. Cili është ndoshta një koment që endet ka ngellën mendje dhe thjeshtë të ka prekë, se aty ka fyrje, ka sharje, ka me nën, me motër, me familje, me krejtë, se i kemi pa dhe definitivisht fatkesisht jën tranda. Oshtë e kuptuashme, në moment që ti delin televizion, oshtë e vërtet që nuk kanë me të thonë gjithë me fulmirë për ty, ose nuk kanë me të fyrë gjithë, po pamërësisht asojnë, anë e më nëmi me respektu edhe ata të cilet edhe në një mendim dryshe, por thamë drejten nuk e di sakt, tash po shkrujnë mesajët ndryshme, po një cili ka qenë majroni për mua, dhe mon, ti nëse më ki drejten, atër e rëthurë në amën mua, mësi të fëmija. Të fëmijë, po, fix. Më ka orë të rënë, kur i ka shohë, dhe mon, i ka fëmijë fëmijën, i ka fëmijë gruën e familjen, dhe mon, gjitha dhe,